Është përkujtuar 94 vjetori i ditëlindjes së Ata Ambrozë Martinit nga Thethi Dukagjinit, i cilësuar si njëri ndër kleriket që bëri aq shumë për Shqipërinë dhe që shërbeu krishterimit për 50 vite në 5 kontinente. Ai kujtohet si një figurë komplekse me karakter të fortë drejt për drejt dhe ja thoshte të vërtetën përballë çdo kujt dhe ka dashur të vërtetën. U kthye në Shqipëri në vitin 2000 ndërsa ndroi jetë në vitin 2010. Në përkujtim të kësaj figure, u përgatit dhe u promovua dokumentari tituluar Shtigjet e Lirisë, ndërkohë që i gjithë aktiviteti u moderua nga gazetarja TV1 Channel Kozeta Bruçi. Ishin të shumtë nga të pranishmit, ata që folën për figurën dhe aktivitetin e Ata Ambrozë Martinit. Kam pas fatin me njohë personalisht në kuvend në përmjet Patër Zevplumit. Ai ishte partizan edhe përkras i madh i arsimimit shqiptarëve dhe thonte që ashtu si dhe Patër Zevi thonte që investimet janë shumë të rëndësishme, ekonomia është shumë rëndësishme, por ky vend bëhet vetëm në kjo se arsimohet, edhe arsimohet si mas modelit europian. Ai ishte partizan i arsimimit edhe i shkollimit të rinisë shqiptare për me garantu dhe për me siguru atë që ka një tanë bashkë kërkojmë për me shku në Europë. E njështë të shumë i historinë e Shqipërisë, e që bodë të historinë e Shqipërisë, dhe kishtë të qëndrim të thellësisht kritik për shqiptarë, që shpesh herë i qemi si super të vojtër dhe bocë, kemi vojtër shumë, kemi heqër shumë, por asëherë nuk marrin përgjegjësi as tonat, as tetërve, as tërgjyshve dhanë për gabimet që kanë vënë, edhe në qovë se ne i kritikojmë, shpesherë në gjimot herëzi. Një pasurim më të detajuar të këtij aktiviteti, teleshikues të TV1 Channel do të kemë mundësi ta ndjekin së shpejti në emisionin Arom Shkodre.